Përballjen Kurti Vuçiç, ndërkohë në pjesën e dytë do e kemi kryetarin aktual dhe kandidatin për komunën e Obiliçit, zotin Gjafer Gashi. Ndërkohë në pjesën e parë do të përqendrohemi me 5 panelistë të cilët i kam në studio. Ylli, kënaqësi që të kam studio. Faleminderit Gazi, kënaqësi që të kam studio. VB, faleminderit shumë. Dardan, kënaqësi që të kam studio. Visar, faleminderit shumë që je pjesë e misionit Debat Plus. Si duhet parë këtë çfarë ndodhi sot në Bërdo, e pam deklaratën. Ke një pjesë interesant, tha, ne kujtojmë gjithashtu rëndësin se BE-ja mund të mbaj dhe thelloj zhvillimin e saj, duke siguruar kapacitetin e saj për të integruar antarë të rinë. Pra, kena kapacitet me pranu halo 3. Jo, në fakt, s'po di, mbas është për këthimin, të ashtë realizova, këtë tjetër gjë, është për brenda pikës parë në cilën flitet për këtë, si me thonë, kështu zotimin e BE-s për Ballkanin Perëndimor, kështu më radh, fjalia në fund ka të bëj me shtetet që e refuzojnë procesin e zgjerimit të BE-s, me që thonë që s'parin ne duhet merim me integrimet brenda bashkimit e Europian, veçanërisht pas dalis së Britanis madhe dhe problemeve që i kanë me disa forcat e ekstremi gjatësion edhe euroskeptike, dhe pastaj duhet mendojnë për zgjerimin, dhe mendoj që kjo fjali është një lloj kompromisi në mes të këtij poli që e kundërshton zgjerimin dhe këta që e shtyn zgjerimin që thonë që zgjerim po duhet me pas parasysh që BE-ja duhet me pas kapacitetin edhe me mirë mbajt kohezionin e brendshëm edhe kur zgjerohet dhe para zgjerimit. Domethënë kjo është që ajo fjalia kuptimi i saj. Tash kjo deklarata është, si më thon, një pjesë konsiderueshme sa është gjuha standarde që nuk përdoret për atë parë. Është përdorur pas çdo samiti, nuk ka asgjë konkrete. Kurti u anku për vizat? Kurti u anku pikërisht për procesin e liberalizimit të vizave, duke thënë që BE-ja është tregue pa drejt me Kosovën. Po, edhe është e vërtet, mendojnë. Mirë, po, du të me pas parasysh që tash pra ky raporti që ka aktualisht rajone me bashkimin e Europian, po bëhet për çdo herë ma problematik, dhe këtë mund të avrejmë veçanërisht në reagimet e liderve të caktuar të vendeve, e mësë shumë të do të thësha të kryeministit Rama, i cili vazhdimisht e ka një tonë shumë ma, si të them kështu, ma eksplicit ka shri BE-s, duke fajsu BE-n për dështimet të cilat, aj po ishe si dështime në rajon, dhe mendoj që ka shri Kosovës dhe liberalizimit vizave, mund të themi që BE-ja është sjellë në mënyrë, do të thosha, but të papërgjeshme, aqë më shumë është sjellë në mënyrë të papërgjeshme, ka shri hapjes e negociatave për Shqiprin dhe Macedoni. Veçanërisht me Macedonin, të cilën ne kanë nxit që të arri marveshjen me Greqin për ndryshim emri dhe pastaj e kanë lënë, dhe më thonë, premtimin e tyre se kjo do t'i hapë, është, si me thonë, pengesa fundit për hapjen negociatave, e kanë lënë të zbraset. Për shkak të natyrisht votës e Bulgarisë, kështu më radhë, gjë që tash është shtyjë në këtë samet, ose është thënë që po shtyhet për pas zgjedhjeve në Bulgari. Po mendoj që çka është interesante në këto zhvillime, jo, domosdoshmërisht në deklaratën, është që në fjalimin e kryeministit Kurti para të tjerëve, në fund kryeministri Kurti e përmend, mua më duk nga pak si shkara zi kërstimin që e patëm para një javë nga Serbia me ushtri. Dhe mendoj që një prej në fjalim, po pjesa e fundit të fjalimit i ka dy fjali për të punë që kështë Regjia, e bëni gati këtë pjesë, ju lutëm. Fjalimi i Zotit Kurti, e ka publikuar në anglisht, pas taj atë shqip në rjetet e ti sociale, edhe aty praktikisht thot që, në më thonë, Serbia ka kërstnu Kosovën, po e parafrazoj, se nuk e kam tekstin e pjot, me MIG dhe me tankse. Ruse. Me MIG e Rusë. Po MIG, Rusë, MIG e Rusë. Dhe unë mendoj që kjo me MIG dhe tank se ruse, dhe është i me thonë. MIG dhe tank se ruse. Edhe e përmend ambasadori rusë që i viziton forcat serbe në kufime me Kosovë. Unë mendoj që kjo është dashme që një prej krye temave të këtij samiti. Në më thonë, na duke u marë me marveshën për targa nëse është e mirë ose e keqë, nëse është e vitit 2016, asë ka përparim, nëse vendosën rësipet, nëse jo, e kemi haru një gjë, jashtë zakonisht të rëndësishme, që Serbia ka kërsnu me luftë. Tjetër gjë është që ne gjithë e dim që Serbia nuk hinë luftë për shkak të pranisë NATO-s, kështu e të me rapë, për të mos harojnë që Serbia i ka ngritë aeroplanat luftara këtë vime Kosovë. Albini, boni mirë që e hapi, apo nuk është dashtë me insistu ma shumë? Për shtypja e me është që nuk është mjaftushme. Nuk është mjaftushme. Sepse aty e përmendë dhe se thëtë në deklaratën e përbashkët ne që e mirë presim, propozën një farë mënyrës që kishte me qenë mirë me qenë edhe të Po njëra prej pikave do të duhet të ishte kjo. Unë e mendoj që ky summit vetëm për shëndetin marrveshjet. Jo, më qysh dhe sa ta kemi. Edash çka dosh më bëj për mushën, nuk e kum përveç fjalimit Albin, unë e mendoj. Të kryeministit falni. Është dosh së paku me refuzu takimin me Vuçiçin, si shajm protestën për këtë.
takimi i Zotit Kurti me Vučićin, në prani të prezidentin Macron. Dhe... Më refuzumës, më takumë të? Si shajt proteste për këta. Në do të mos harojmë, unë nuk mendoj që këtë akt të Serbisë, na do të melon me kalu ka sletë, sepse normalizohet. Kjo është problemi kryesor. Kjo është tentim agresion, kjo është kërstim për agresion. Nuk mund na me barazu për shembull me na thon dikush jo po edhe ju e keni çu policinë në veri, nuk është e njëjta gjë. Na nuk kemi kërcënu territorin e Serbisë, na nuk e kemi kërcënu kërkon me policinë tonë. Na kemi dashur me zbatu ligj. Edhe ato për targat, po ne janë kaq të thjesht. Ndërkohë që ai ka kërcënu me ushtri. Ne jemi marrë vesh në Bruksel. Për një gjë që dhe, po, para se më marr vesh në Bruksel. Marrveshja është e domosdoshme. Natyrisht unë nuk e kundërshtoj idenë e marrveshjes. Pavarësisht si i saj, tash mund ta më fol për si i saj. Po flas, po flas për një marrveshje të mëhershme. Takimi dhe sjellja sikul normale në nivelin më të lartë. Pas këtij